Festat e fund vitit kanë gëzuar dhe të verberit në Lezhë. Në mungesë të vëmendjes nga institucionet shtetrore për këtë shtresë të shoqërisë, menduan një grup vullnetaresh. Ata ju mundësuan disa çaste ndryshe, duke I bërë që edhe kjo kategori të ndihen të paktën për disa çaste si të gjithë të tjerët. Duhet të tregohemi solidare të jemi pranë shtresave vulnerabel dhe në nevojë, sidomos në këtë periudhë festash. Institucionet shtetërore vijojnë të tregojnë mungesë vëmendje ndaj kësaj shtresë të shoqërisë, u shpreh kështu kryetari I shoqatës së të verberve, Zef Lleshaj. Edhe këtë vit jemi bashku së bashku të verbit, falë shoqatës pranteje. Është një shoqatë që është e interesuar për personat me aftësi të kufizuara dhe në emër të shoqatës ne I falenderojmë dhe të kenë fat e mërsi. Në dyre në tyre të shenjë. Vërtimisht kemi folë për institucionet, por vëmendja është shumë e pakën. Problematikat tona janë shërbimet që janë të parashikume në ligjë, për çdo aspekt të jetës që të kenë akses personat që të kufizuara. Duke qenë se ja periudhë festash, ne si shoqatë pranteje kemi pa të arsyeshme që të organizojmë një ditë festive për të verbrit, sepse është një shtresë e cila ka nevojë që të jetë e mbështetshme dhe që të ndjehen edhe ata persona që festojnë, persona që ne që kemi aftësi të jena afër atyre edhe të bëjmë që të ndjehen persona festive. Shoqata pranteje, përveç se bashkëpunimit me shoqatën e të verbërve, është duke organizuar edhe disa pako ushqimore për shumë familje tjera për sa përket shtresave të ndryshme që do t'i shpërndajmë me rastin e festave. Ushqime edhe materialet ndryshme. Ju falenderoj pronarin e lokalit, lekndoj, dhe kryetarin me gjithë ato dje me vajza që e rrethojnë për të dhënë mirësi dhe dashuri aty ku mungon ajo, si me thënë, një forcë lëvise, por kanë një forcë shpirtërore që kanë nevojë për mbështetje, siç po na jep shoqata pranteje. Në Lezhë janë një numër I konsiderueshëm persona që kanë probleme me shikimin e që kërkojnë që të trajtohen ashtu siç e parashikon ligji, por edhe të pranohen nga shoqëria dhe institucionet vendore të mund të bëjnë më tepër për ta.